A keni ndonjë fëmijë në emigracion që ju ndihmon? Po, jo, kanë krijuar familjet e veta, më kanë ndihmuar, tani kanë hallet e veta. Pra më thoni që është shumë e vështirë. Rrugëve, edhe rrugëve s'dal dot. Më keq s'ka ku të shkoj, të rujt Zoti. Faleminderit edhe. Edhe inshallah, qoftë viti i fundit edhe ti ke baba? Kam. Ke gjysh? Po, kam gjysh. I del pensioni? Aty Jo. e ke përgjigjen. Përgjigjen e ke aty. Më keq s'ka ku të shkoj, më keq. Po pra, po çfarë Po, duhet të bëjmë e, ne si çfarë do bëjmë, shoqëri po, që ta e, ndryshojmë këtë gjë? E, tani unë s'kam të bëj, unë të hedh litarin prap kam frikë. Vetëm të vras veten se s'ka ngelur gjë tjetër. A keni për ndonjë moshën e fëmijë tretë. në emigracion që ju Po, ndihmon? jo, kanë krijuar familjet e veta, më kanë ndihmuar, tani kanë hallet e veta. S'ka. Pra më thoni që është shumë e vështirë. Rrugëve, edhe rrugëve s'dal dot. Më keq s'ka ku të shkoj, të rujt Zoti. Faleminderit edhe. Edhe inshallah, qoftë viti i fundit edhe t'ua push atje të gjithëve sa janë ata atje edhe që të mos ngelet aty. Kalofsh mirë të keqen gjatë.